Më shumë detaj për këtë ngjarje të mezitës së sotme në Saran, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë korrespondenten tonë atje, Angela Lushkaj. Angela, përshëndetje. Edhe njëherë, si ka qenë dinamika e kësaj ngjarje? Ju përshëndes edhe unë, në orën të 13 të mesditës së sotshme, 23-vjeçari identifikuar si Claudio Cendro, banues në Delvin, ka kryer çitje të pavullnetshme teksa u thonte me automjetin e tij tip BMW në fillim të rrugës së 4-të në lagjër numër 1. 23-vjeçari, pasi ka shkrepur armën në mënyrë të pavetëdijshme, ka ndaluar makinën duke e lënë aty në vend dhe është arratisur me vrap drejt lagjës numër 4. Ka hedhur fillimisht armën dhe më pas ka vrapuar fillimisht menduar se 23-vjeçari është plagosur, por më pas nuk kam rritur në spital dhe në momentin që është kapur nga policia, është parë që nuk ka pasur lëndime në trup, pra për fat mirë askush nuk është lënduar. 23-vjeçari është në duart e komisariatit të policisë Saran duke u marrë në pyetje për ngjarjen dhe për posedimin e armës teksa ngjarja ka krijuar një kaos të vërtetë për qytetarët që ndodheshin aty gjatë orëve të drekës, thuajse gjithë bizneset aty të hapura, trafiku nga ana tjetër, qytetarët apo pushtruesit të cilët po kalonin në rrugë kanë ndaluar çdo gjë nga frika dhe kaosi të cilin përcolli ngjarja e ndodhur në mesditë. Për arma është gjetur Angela? Ndërprerë qarkullimin në rrugën. Jo, ende arma nuk është gjetur, policia nuk ka konfirmuar gjetjen e armës, e për këtë është duke u marrë në pyetje ende 23-vjeçari. Pasi duke ecur me vrap në përbrendësi të lagjës, armën e ka hedhur dhe ende nuk është bërë mundur gjetja e saj për të krijuar edhe bazën e provave materiale. Është duke u marrë në pyetje gjithsesi 23-vjeçari për të identifikuar vendin se ku ka hedhur armën. Kjo është ngjarja e cila krijoi jo pa kaos në qytet, duke bllokuar edhe trafiku në një pjesë të mirë të rrugës qytetit për gati 2 orë. Po, dakord, edhe përse kjo ngjarje ka ndodhur në mënyrë të pavullnetshme, sërish 23-vjeçari posedonte një armë. Çfarë dihet më shumë për të? Është një person me precedent penal? Është një person me precedent penal, pasi është arrestuar 2 vite më parë për vjedhje banesash, teksa sigurisht arma mendohet të jetë pa leje. Është duke u pyetur ende në polici për këtë, ndërkohë burime konfidenciale mësojnë se për 23-vjeçarin do të ketë edhe një urdhër arresti për posedimin e armës në mënyrë të paligjshme. Kjo është ngjarja, por për fat mirë pa të lënduar. Fillimisht ka pasur një tension edhe te vetë familjarë të 23-vjeçarit, të cilët kanë vrapuar drejt spitalit Sarandës për të kërkuar aty nëse kishte shkuar për të marrë mjekim. Ka qenë e paqartë fillimisht i ka përngjarë një skenë krimi e gjithë ngjarja, por pak minuta më vonë nga efektiv të policisë është gjetur shëndoshë mirë 23-vjeçari, por do duhet përballet tani më me drejtësinë për gjithë ngjarjen që shkaktoi. Mirë Angela, falenderoj shumë për gjitha detajet që na përcollën edicionin e lajmeve lidhur me këtë ngjarje që ka ndodhur me zitën e sotme në Saran, teksa një person ka qëlluar në mënyrë të pavullnetshme me armë, është arrestuar nga policia, ndërka që janë blutë e Sarandës janë ende në kërkim të armës.